Këtë të njëjtë spektakli Vallëzimi Dancing with the Stars ka dërguar në shtëpi francezen e dashuruar me Shqiprinë, Heloise Lepoti. Big Basta duket se ja ka mbushur mendjen juristëve dhe publikut, që mund të jap më tepër në këtë spektakël. Ndaj dhe sfidën e dance-offit u vendos që për nëmbrëmjen e radhës ta kalonte ai. Nga ana e saj, Heloise Lepoti duket e kënaqur me këtë përvojë dhe pranon gjykimin e juristëve, duke pohuar rritjen e konkurencës në maksimum me VIP-at e tjerë. Isha i përgatitur për të se tani tani konkurenca është shumë e vështirë, po unë e dija që rrezikojmë shumë sot. Mikut e mi janë shumë i natë se unë kam 3 muaj që nuk i takoj dot, se jam gjithmonë i zënë, Tani ata janë shumë e lumtur se do takohemi prapë. Agnesa, nga filimi ka bërë shumë progres te ajo mund të dalë deri në fund. Vesa. Gjithashtu edhe balerini Heloise Lepoti, Fationi, tregon se ishte e pritshme që eliminimi të ndodhte, sepse duke një diferencë niveli në krahasim me VIP-at e tjerë, që pretendojnë finalen e Dancing with the Stars Albania 2. Ishte një, ndoshta edhe një parashikim nga ana ime personale, duke parë edhe konkurentët e tjerë, domethënë që ishin disi më mirë, me teknik diçka më lart. Gjithsesi, kjo është një garë dhe çdo çift e ka një herë. Ndërkaq Big Basta, i cili gjithashtu ka ndier për një çast ethet e eliminimit, duket i lumtur për shansin që i dha kryetari Jurisi Ilir Shaqiri për të vijuar më tej garën në Dancing with the Stars. Por nuk mund të them frikë eliminimi më tepër se sa emocion që Big Basta do largohesh nga një eksperiencë super e madhe dhe super e bukur. Them drejtën, në rumba ishte një stil kërcimi që nuk është se ju përshtata shumë, them drejtën, domethënë nuk është se mund të isha unë 100%, edhe atë ndija që në fillim. Edhe në një farë mënyre edhe e prisja këtë daljen dance-off. Sinqerisht falenderoj edhe publikun, e falenderoj edhe jurin për vendimin që bëri që më lat vazhdoja edhe më tej, domethënë edhe javën më tej. Po që kjo garant bën më të fort për javën tjetër. Edhe kjo mbrëmje si të tjerat ka sjell performanca të ndryshme të VIP-ave me balerinët e Dancing with the Stars në prezantimin Ermal Mamaqit dhe Amarda Toskës. Nuk kanë munguar të ftuarit special dhe koreografitë të posaçme që i shtojnë sharmin spektaklit të producentes Holta Dulaku. Në këtë mbrëmje është zbuluar dhe çmimi i madh që do të shkojë përfituesin e kupës në teatrin e yjeve, që është një makinë tipi Jaguar, sponsorizuar nga Ford Albania, e cila ka vlerën 55.000 euro dhe ndezë edhe më tepër garën e VIP-ave për ta bërë të tyren këtë trofe të lakmuar.